Projekt ligji për disa ndryshime dhe shtesa për dëmshpërblimin e ishte dënuarve politik është shoqëruar me debate dhe replika në Komisionin e Ekonomisë. Ministri i Mirqenjes Sociale dhe Rinisë Erjon Veliaj gjatë prezantimit të projekt ligjit u shpreh se këto ndryshime do të sillin dëmshpërblim sipas individëve dhe jo sipas dosjeve. Asnjë shqiptar politik të mos u mbas të drejtën e tij për dëmshpërblim për shkak të procedurave apo subjektivitetit të veprimit të burokracisë shtetërore. Bëhet fjalë për të kthyer fytyrë njerëzore një ligji që ishte çnjerëzor, një ligji që bënte pagesa sipas dosjeve, jo sipas njerëzve. Por ish ministrin e financave Ridvan Bode, shtesat për ligjin e ishte përndjekurve politik është demagogji e radhës e kësaj majorance. Sipas tij, edhe pse qeveria mori një hua prej 1.5 milion dollarësh për dëmshpërblim, për të përsekutuarit pagoi vetëm 620.000 dollarë. Përbëjnë në thelbin e tyre një demagogji therse tallje me këtë shtres prej 300 ditësh në pushtet e mëta nuk ka gjetur kohë. Nuk ka gjetur mundësi edhe pse ka marrë një hua prej 1.5 miliard dollarësh të paguajë jo më shumë se 620.000 dollarë për të përndjekur politik për këtë shtresë. Nga ana e saj majoranca mbështet ndryshimet e reja në ligj duke akuzuar opozitën e sotme se kur ishte në pushtet nuk bëri asgjë për këtë kategori.